Uragani Leslie, i cili u formua mbi Atlantik, po lëviz drejt bregut perëndimor të Evropës dhe pritet që në ditët në vijim të godas më së shumti Portugalinë dhe Spanjën. Stuhia tropikale që po i afrohet kontinentit evropian e ka humbur fuqinë, por nuk përjashtohet mundësia që të shkaktojë probleme, si dhe të lëjë pasoja në Evropë. Kontinenti evropian goditet rrallë nga uraganët, por një gjë e tillë nuk është diçka e paprecedent. Uragani fundit ka qenë Lorenzo në vitin 2019. Leslie vjen pas stuhis Berenice dhe uraganit Kirk, i cili solli erëra, stuhi, breshër dhe shi në pjesë të mëdha të Spanjës. Sipas Agjencisë Shtetërore Meteorologjike të Spanjës, AEMET, pjesë të mëdha të Andaluzisë janë tashmë në gatishmëri për shkak të mundësisë për deri në 120 litra shi për metër katror. Një rrezik i ngjashëm ekziston për provincat e Sevillës, Kadis, Malagës dhe pjesë të Granadës dhe Almerias. Ky vit është shumë aktiv për sa i përket uraganëve, për shkak të temperaturave jashtëzakonisht të larta të sipërfaqes së detit, të cilët arritën rekorde deri në 30 gradë Celsius.